mesazh prej Federatës Shqiptare të Futbollit për ekipin e Kuksit për incidentet në fund të takimit javën e kaluar. Nuk ka patur asnjë ndikim për të përmirësuar situatën në futbollin shqiptar. Të herë ishte fusha e Korçës që u kthye në fushë betejë mes tifozërisë së ekipit udhëtues të Tiranës dhe forcave të policisë. Kur reagimi i dhunshëm ndodhi në fund të takimit mes Skënderbeut dhe Tiranës, që mbyllën shifrat 1-0, dhuna zbriti më pas në rrugët afër stadiumit dhe policia me vështirësi ka përcjell autobusët me tifozë të Tiranës jashtë qytetit, ndërsa janë shoqëruar dhe 3 tifozë të Tiranës. Skënderbeu thelloi kështu diferencën me ndjekësit më të afërt në krye të tabelës pas javës së 15-të Superligës në futboll, ndërsa Tirana u zhytë më thellë në krizë dhe eklipsoi shanset e mbijetesës në këtë kategori. Këmbgulja e kryeqytetasve për të dalë me një rezultat pozitiv në fushën e Korçës ishte mjaft e dukshme në pjesën e parë, por në pjesën e dytë miqt kanë gabuar në minutën e 58 kur dhe kanë pësuar një gol nga Lilaj që nuk u përmbys deri në fund të takimit. Në ballsh Bylisi fitoi 1-0 përballë Laçit, ndërsa Teuta e Durrësit ka arritur një fitore me shumë vlera në fund të takimit, duke mundur miqt nga Kuksi me rezultatin 2-1.